Në Vlorë jam dhe. Je në Vlorë tani? Pa. Po ku në Vlorë? E Green Coast, e di gjithë Shqipëria ku jam. Po dil çik jashtë të balkonit ta shikojmë pak. Apo vjen ti e kuç, këne nga Green Coast? Unë, jo, jam dorëzuar në Angli, vëlla. Për çështjen e burgut, po luftoj çështjen e burgut me gjykatë. Jam 7 deri në 10 vjet burg. Sa? 7 deri në 10 vjet burg. Po për ça me bo burg? Sepse kur atentoi të më vriste njëri brenda në burg, e gjuajta edhe po thoni kam thyer noflën, hundën edhe këtë pjesën këtu. 7 deri në 10 vjet burg e kam. Të ngele në burg më shumë. Pjesë e jetës, vëlla. Kur i jep gojës, vëlla, duhet me mbajt. Mad, fam. Se të vinë njerëzit e të bëjnë atentat. A ke frikë nga vdekja? Nuk mundesh gjithmonë me thënë më fal. Ndonjëherë duhet me i dhënë mrapsht. O çuna, o tulla, gjuj në gjë, mos më le me mrapsht kyrë. O tulla, dil, o Blerim Ramosa, o zemra vllait, rë. O Pablok, duhet mush një galerinë, rë, këto çuna. Më duhen 6 qenë, 5 pistoleta, edhe 4 rosa, 5 pistoleta nga këto që gjujnë kështu e burë, gjujnë e njonir. Po se kena një shok që na gju 5. O Qa ke bërë në një gjë, kozat, ma? Trego pak për jetën, o bu. O Blerim Ramosa, o Pabloku, që ky është Ushtari UÇK-së bish që është tu gjujt. Mashallah, mashallah. Zoti ja shtoftë. Po na trego ndonjë gjë kozat, ma. Ça me tregu men? I don't know, ça bëhet me jetën tënde këtu? Me jetën time, bro, si qo, vetëm lemo Zot të rroj. A do me loz për pompa? I don't know, bro. Loj me dënim. Me dënim, men. Sa pompa? 20? 20, 30, sa duash. 30 pompa, okej. 30 pompa. O Blerim Ramosaj, edhe 4 pistoleta më duhen si çatorë. Njerëz, më ndihmoni me fitu pak. Can you guys help me win this game? I'm playing for 30 push-ups. Edhe 4 pistoleta, o Blerim Ramosaj. Guys, can you help me win this game? I'm playing for 30 push-ups. I need one snipe. Blerim I need Ramosaj, one galaxy now on the times two. I need one galaxy, guys. Prit sa gjujtë Can everyone help me out, please? O Blerim Ramosaj, o Pablok, i mushe pistoletat. Can you guys help me out? Can everyone help me out? I'm playing for 30 push-ups. O Blerim, më duhen 8 kapele, nuk bëjnë shumë pikë, 8 kapele me musteqer. Please? Blerim Ramosaj, aktori më i fort i tënë shqiptarëve rë. I'm playing for 30 push-ups, guys. I need two Abe ushtar UÇK-je rë. I need two Zeqani, galaxies, me galluk guys. Zeqani më është, Bablok Blerim Ramosaj. Sa na ka, sa na ka Two respektu galaxies, Blerim guys. Ramosaj, Come on, man. s'na ka respektu në njoni shtu në TikTok. O Blerim Joe, Ramosaj, Tim. o Bablok, për ty e pi i god alkohol shtash. rë. What's this guy Për Blerim playing this Ramosaj game? shtash direkt alkohol në në morë. I don't understand how Pjet they even alkohol. take I it don't know, serious. Gucci, I don't know. Gucci të hëngër dhësh purop. I don't know, I don't know, what the I don't fuck. care. How they take him serious? I don't. O Blerim Ramosa, mos gjyj më Thank you, shështu. Don. O Blerim, e di qa du të në gjush. Guys, I'm playing for Du two të në gjush. galaxies. Can you lo- help me Katër out? rosa, o ti I mean, I'm Blerim, playing janë for ato 30 rosat push-ups. edhe 600 vegjël. rë. Aman, rë, katër rosa dhe 600 o Blerim Ramosaj. Katër rosa, rë. Hajde ta mushe galerinë e re, rë. Njerëz, Të a mund shtash ka ndihmoni dalë. për 30 pompa jemi duke lozur. We're playing for 30 push-ups, guys. I don't know. Hajde çuna, o Blerim Ramosa ta rujt Zoti familjen o zemra vllajt. Hajde o çuna, më duhen 600 rëpt. Do çuna 600 rëpt. Krejt bashkë me galluksa, krejt Guys, I'm bashkë. playing krejt for bashkë, krejt 30 push-ups, man. I need five galaxies to win this game. I need the snipe, guys. Come on, man. We're 419 people. O Gusht, ka ik fama, vllai. 419 O people, Guccio, ka guys. ik fama o zemra vllajt. Ha? Ka ik fama, bro. Ashtu është fama, vlla. I don't know. Pse s'm ka ik mu, rëpt? I don't know. What do you mean? I don't know, Gucci. O vlla, ti e ke audiencën limited, jo audiencën e ke kështu, vlla. Shumicën i ke nga 12 vjeç aty. ti. Pa, pa, 12 vjeç ora 2, ha? Nga, re. Ti sa lek kam fitu sot o Guç, hy shifer. Desi, ha, tregoj. Shumë lek o Guç, ti kënë truni bë me ta Tregoj, ta treguar. shikoj. Po nuk ta tregoj se bëhesh xheloze burr. Më kap syni. Po çfarë do bëjmë xheloz vëlla? Vetëm Alex Visha me gjujti 1000 euro, dy TikToka, Big Mani më gjujti 600 euro. Alright guys, come on, one Kaq snipe. po të llogaris, one po snipe. shujmë tjerë. How am I gonna win the game, man? I keep asking. Ajde, Try, ajde, bro. ajde, How do ajde. you O win the Blerim game? Ramosaj, amane me gjuj 600 vegjël, o Blerim. Do bësh pompa për Blerim Ramosajn, për ushtarin më të fortë e më të UÇK-sër. 30 No. pompa, ja. No way, man. Hurry up, man. O Blerim Ramosaj, për ty është tu i bë pompa. Ama e di si ti thyë syzën të kozash, bro. Por i thy syzet, po ka pasoja. Për zotin me ty s'ka asnjë pasojë, bro, pse Pasha blok kokën e nuk ban me- familjes, bë me ta heshi trunin, bë me e fik trunin, rëpt kam. Kur jam kapur me ata has ma aq të fort unë vëlla. e di ti Ah, si po ai ti që s'ta syzën. mush menin, ai ta bë domin. rëp. Hajde pra takohen ajer, kur për takohen ajer? Hajde në Londër. Hajde në Allias, rëp. Hajde në Fier. Hajde në Allias. Hajde në Fier. Në Fier vi, a do t'iki nesër në Fier? Bit tani rëp hap live-in e dim një xhiro në Fier. Për kokë çunit nëse nuk dal nesër mes Fierit, qofsha më legeni. E di si të pret gomari anë nga dërmena O si për rëp. kokë çunit mes Fierit dhe më të fortët e Fierit do shkoj nesër. Ta tregoj unë ty për Fier, në Fier jam vend tim, që me bën një vend tjetër që se njoh. Po në Fier, Vetëm dim një xhiro në Fier. rëpt e shtëpisë që nesër, që 30, tani. më mbroj. Unë s'kam gjë me Fierin, rëpt. Kush është nga Fieri, e rujt Vetëm Zotin. dim një xhiro në Fier. Hap e Nesër, nesër, sot i bie, më ken Fier. 4, 5. Për kokë çunit po s'ta hapa live-in mes Fierit qofsha më kurva. 10. U betoj për çunin 12. Po, 11, 14, nesër. 15. Hajde në Allias ti i xhirë, rëpt. A vjen? Rrise E ke frikë Allias, Për jo? zotin. Në Allias ke horra, rëpt. U betove për çunin nëse jem Fier. Po. Okej. Dhe me live up. Ha? Dhe me live up. Me live hap vetëm dil në Fier. Po do me marr famë ti e burr. Të ka ra fama, ke ngel me vetëm 200 di veta, do në me Fier. marr famë. E di Po sa të kishe dashur një janë 20.000 Fiera veta tani live për edhe e ty. kisha bë këtë punë. Po të ka ra fama, s'kam çfarë e bëj. A di si kërcasin dyert atje kur futet në burg tjetri për ty jo? Tu, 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 tu. E respektojnë të çunat me goditje dyersh. A di çfarë do me thënë kur shkel në burg? Ore, i bien aman, dyert çunat? Ore mirë, duket vetja i fortë ju, kot me të pyetur. Mua? Po. Jo, nuk më duket vetja i fort, po e di sa i gatshëm jam për ti. Se si shkove Fires, a the kam me shku, kam me shku Fires. Fier si vajta mu në Barcelonë ishte me 5 veta. Prr, direkt në Belgjik. Po pse se ore le ça shkove? A e kape? Ku ta kapja iku? E Si fiku iku live. ma, e iku. Jo, Po jo, njerëz, sa kërkoj sa veta milionin, jeni rë, këtu? po A e ik pat atë more. natë kur ishte Fieri live, a e fiku live? I ka shku, rë, po qa ka shku më, mos e ka shku kot më, më, ka shku Për për show. Allahun, për Zotin, isha në Paris i thash, po vit kap. I vajta ishte me 5 veta te lokali e fiku live-in sa e tregova ku isha. E iku direkt Belgjik, njëtë natë ka ik Belgjik. Isha tek pu. Në Spanjë ke tani, pse nuk i shkon? A nuk po më kupton vlla, jam dorëzuar në Ore, Angli pse për e ke çështje në Spanjë burgu. tani, pse nuk i shkon? Jam duke u marrë me gjykat për burg vlla. Po qa luftoj. burg më dha, ti jem unë për burg, ja shi motrën, marr shokët, marr me qenë unë për burg, marr sa kartela në telefon, i them qa dhurate do mër t'ja shi motrën e njonit për ty mër. Me qenë unë për burg, orë më thuj qa dhurate do mër t'ja shi motrën mër. Po, Okej, A, më Kozak, thuj ma qenë, tani, qinë do me të o bë vlla, dhurat, po me ta fal. Dëgjojnë çik Kozak. Ti e ke tipin që nuk e ke problem me hyn në borxh. U thua njerëzve, më bë këtë, të lutem, të kam borxh. Unë nuk kam qef borxh. Por ke Unë kërku kam ti, o qef- je lëpi, ti e s'është lëpi njeri më burr. E, Po tani ty do me të dha bërë semi, buke, O, të dha Kozak, miliona e shkove e shave nga Flasim rokë. realitetin. Po Unë Blerim jam- Ramos, ai vetëm Rosa gjuj. Po ty të Unë dha jam- semi Dubai unë leke, jam- e O, ta Kozak. muti bythën leke, e të respektoje, qa nuk të dha të morin Dubai e shkove e shave, o Guç. Unë të pak O, të se Kozak. kam shanë njëri që më ka dhënë lek, o Guç. O Kozak. Tani A e unë shajte kur vi- semin kur vi- Dubai, në bish, atë morin shtëpi, a e shajte. Kur vije ti te live im Kozak unë ja bëj. Unë kam marrë te live jot, ku kam marrë në herë te live, ku të kam llogarit në herë. Unë e kam ditë që do ngelesh me 200 veta, siç ke ngel sot. Nuk Në këtë nuk lloj po shajm grade. njerëz, po Unë e flasim. kam A je me 200 veta live tani për momentin. Tani ke 700 se je me Po. mua. Po ti jesh vetën, ishe me 250 kur të mora. Ke, vlla, kam qenë me 54.000 e kam fik live-in. Po pra, Bablok, po unë s'kam marrë kur kur ke qenë me 54.000 se s'më kin, nuk m'i ke interesu, se e kam ditë që ke me ra prapë në tako. Unë po hap një gjë që ta them është realiteti. Po bisha, ke shku ke hëngër bukë me Semi Dubai e ke shaj. A e shajte Semin? Unë vetëm po të them një gjë me garanci. Këtë po. behar janë tre shembulla. Po. Vetëm lutu. Këtë behar ti. Po ku do me dalë tani me live Tre shembulla. Po. Ku do me dalë tani ty me live up? A do me dalë tani me live up ku dush ti? Shkon Fier. Nesër mi e shkojmë Fier. Për Allah, për shpirtin e babait vajten Fier e ke orën, me live hapur. Dakor. E ke orën. Po të erdhi Greca. Për shpirtin e babait, a të erdhi Greca. Tani mu Fier. Një minutë, a të erdhi Greca. Mu në Fier, vetëm ore, shko te Fieri, është një vend po të pret atje. E nuk ma kari për kërkan, rëp. Po po vetëm shko hape live. Por vi se vi te njerëz të mi, po, po, e kam njerëz të tjerë, e nuk ka pill nëne me m'bë kush gjë, jo në Fier pas me i vend. Skemat po, po të them ty vetëm një gjë. A të erdhi Greca në Fier tyre, gangster. Por e lër Greca. Unë Fier jam shtëpi time re, se kam njerëz të mi në Fier, gjithë fisin në Fier. Po shko vlla. Ore vim Fier kur dush ti tani. Po pret gomari vlla, e ke mua. Ore ti nga ty s'më gjej gjë me po pa për ty dali pa brek, se ti s'je burr. Ti je kokrra legenit. Mu në Fier. Ore ti çe kush se kush je ti përfaqëso ke Fierin ti ose po, unë përfaqësoj Tepelenën, i gara. Ti je më, ti je njeriu më i flliqur. Që je nga Fieri. Ti dhe unë jam i fliq që merremi me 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 TikTok. Prit një sekondë se duhet me kap. Ty kush është nga Fieri vjen turp kur përmendet emri jot. U preka. Po ku krahasohet ku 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 ka ti bolet përmendesh Fieri. Okej, okej. Fieri njihet për burri e për burra nuk njihet për legena si puna jote. Një sekond. Shash nga rob sot e pajtohesh nesër. Po një sekond. Vetëm një sekond, do më bësh një nder, të lutem. Mm. Ke telefon tjetër? Ja. Ke radio, muzik? Vazhdo fol e bu, lej radio. A ke muzik? Ore vazhdo fol. Më loz një këngë të Albanians vetëm të kthehem në origjinë, vetëm kaq. Të lutem. Vetëm kthehem në origjinë, si si të qia fund ty pastaj vëlla të bëhem berberi jo. Ti. Për Allahun, vetëm futëm një këngë të Albanians. Vetëm një këngë. Po ti deri dje i shaje tani vetëm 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 dëgjoj një pjesë, vetëm një pjesë të këngës Albanians. Ti je djalë i pa fytyrë për mua. Po çuna, a ka ndonjëri me majtafon? Unë ty asnjëherë nuk nuk të kam respektu vetëm se ke shajt shokët e tuaj. Oj guys. A kupton? Një person që i shan shokët që ka hëngër buk nuk është burr. Edhe ti nuk je burr për mua. Ti mund të bësh si gangster ose si burr, po s'je burr përderisa ke shajt njerëzit që kanë hëngër bukë. Unë nuk i tregoj sekretet e shokëve të mi me aq motrën vetë. A ngjove? Unë sekretet e shokëve të mi me një shok që kam nejt nuk i tregoj kurrë, kurse ti je i paftyrë. A kupton? Ti ti del e shan shok. Unë nuk i shaj shok që kam hëngër bukë, sado i keq ose i mirë. Koza, një me një me mua në boks. Unë ty në boks, një me një. Në boks, me një dorë. O shok, ti ke ngel me, me pasoja. Unë ta fusi pluma ty mërdak, sa të shumë vdek denaro ta fusi pluma në kokë. Ore, në kokë. Grushti im, grushti im. Ty, ty, pluma kokës, ty dhe në i burri më të mirë se ty. Pluma kokës, pluma kokës. Një, ty dhe në i burri më të mirë se ty. A, A me u fut në burga, me di si do hymë burga, pasha kokën e denaros. Po pse s'erdhe në Allias? Pse nuk erdhe në Allias? Erdha rob të shpisë, po rria mu në Allias. Po, po, në Allias ta shqynë bythën atje. E di sa çunat mirë janë andej nga lagja. Mm, të tërë në Ta tregojnë, hajde, hajde, se ta tregojnë sa çunat mirë. A po lozim më me dënim apo të flasësh? Po ça dënime është ti lojtar i dobët apo? A do me loz me dënime apo do me fol vlla? Kishte ra fama më kishte ngel me 200 veta, më erdhi keq tash me. No problem, rri anglisht unë. I'm good. I'm good, I'm fine, I'm good. Now, I'm do you want to play with punishment or no punishment? Punishment, punishment. Kur po takohena ne ball për ball valla bashkë. Me rob shtëpi, bëj, okay, bëj. Pasha kokën e denarës, bë me taku ne, ata që më njohin e dinë çfarë them. Bë me taku ne herë, ty kam me torturuar. Match. Do të torturoj se unë rri vetëm me horra, nuk rri me bythshira. Rri veç me po, tipa problematik. Jo, atë ta them unë, atë e di. Po di një gjë kozak. Po ku po vjen takoj herë? Jam rrit burgut, unë nuk e kam. Ti je rrit burgut. Të tërë çka ke bo ti? Më thuj çka ke bo ti? Po unë çka ke bo ti? Ke vjedh një shtëpi bari dhe je gangster? Unë takoj. Çka ke bo ti? Ke vjedh një shtëpi bari dhe duket vetja gangster? Shikoj o kozak. Po ça më ajo orë okay. bari karin atë orë kena fon një neshje ka gol minuti. Po flasim, po histori të tjera po, që ke dëgjuar. Çka ke bo ti, ke vjedh shtëpia bari dhe je gangster? Ti dili e spionoje për shtëpia bari në live. Ua nënë e motrës s'kam spionu në herë se bë me spionu unë fus. Me rob shtëpi kam pa lajme duke spionuar Alex Vishën për shtëpia bari. Bë me spionu unë, tan Shqipëria në burg. Angjon. Por po spionoj Alex Vishën për shtëpi bari në jo, se kam spionu në herë Alex Vishën, se po ta kisha spionu Alex Vishën, nuk mate shoke, nuk vite me 2 miliona. O Kozak, po spionoj Alex, Alex Vishën nuk e kam spionu në herë, po ju doni të ma ngjisni mu, këtë dam ku njerëzit nuk janë budallenj, e din. A kupton, ta kisha spionu Alex Vishën unë, jo që nuk më folte me gojë. Për zotin ke përmend Alex Vishën në dokumentar Për kokjarit, kur nuk kam spionu. Për anglez. Kam majt dhe burg për shok, kush m'njef e di. Ti je spiun. Unë jam spiun. E, okej. Më thuj një Unë spiun. Po krejt spiunat kishin qenë si mu, në rregull ishin. Okej, ma thuj një Ti je spiun. Ti. Mirë. Ti je kokra spiunit, okay, sepse ti okay. ke ti je çun që ha buk me ty sot dhe nesër ti të nxjerr sekretet e shokëve, ti je djali pa besë. Unë të paktën sekretet e ndonjë shoku tim s'ia kam nxjerr ndonjëherë. Do kozak, po unë nuk i nxjerr sekretet e shokëve. Okay. Edhe një shok që kam hëngër buk, kur spionove kurrë nuk e shaj këtu live. Kur spionove te ti sha shokët, ti je i paftyrë. Je djali pa besë. Kur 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 spionove te intervista anglezit, a mendove do të spionova njeri? Rëp, shaja për mu rrencit. Kush ka spionu shaja? Hajde. Hajde. Ti ke spionu banditin, hajde. Ti ke fut banditin në burg. Hajde. Banditin, snitch. Hajde. Ti, hajde. Banditin. Po ai ka Hajde ti të vje pra në Allias, se s'erdhe në Allias. A ishe në Fier, pse s'erdhe në Allias? Ta shtyja bythën rë. Ta mushja pluma glloku. Ty edhe ndonjë burrë më të mirë se ty. Hajde, edhe provoje. Okej, Kozak, je më i fortë. Unë unë nuk jam i fortë, po ti je tu bë si i fortë. Po të gacmoj me anë shoqërisë, po los po shaka. Po gacmon me anë shoqërisë, po bishe ti gacmo. E merë, po jo më bishe ti gacmo duke bë shaka, unë nuk du të zihem me ty. Hajde në Fier kështu. Po Nesër unë të vi mes Fierit ta hap live-in. Unë Fier kam gjithë fisit tim të muajt në Fier. Ta vi në Fier ta hap live-in. Me kë kam probleme në Fier unë? Me asnjë. Kam dhe unë kushëri ere. Edhe ti më ke shajt mu. Po unë s'i përzi kushërit e mi me TikTok, si do me i përzi ti. Se je ti kokra legenit dhe unë kokra legenit, nuk kena pse me, me përzi në fisin me TikTok, se merr ti lekët. Rri aty, thu jam legen edhe pranoje. Pranova plumat se sa me kërku falje. Prano ke ti, o fisi im, ç'pun ka fisi jot merret me ty, i jep lek fisit ti, i merr lekët ti nuk i jep një lek fisit. Nuk po them në gjë. I merr lekët i fut te xhepi, do futet po fisi jot nga treza për ty, ose fisi im. Çka er budall rri aty ku je, më na bë kat. Ka çka i shkoj në Fier ta hap live-in, e shkoj më te ga, me kush është më gango Fierit te shtëpia atij të shkoj. E ta hapi live-in e s'ka pill nënë me më pa në sy. Jo më me marrë me më gjë. Ti më thu mu vjen Fier. Vin Fier te mo gangsterat e Fierit. E s'ka pill nënë në sy me më pa. Po, Qa do me të thënë më? O Kozak, po bëhen shaka po, për lojën, po, po sa seriozisht e merr Kozak. Jo, unë unë nuk e ngatroj fisin tim këtu. Unë edhe ti jemi të dy legena, përderisa merrna me TikTok. Jo, fol për veten ti. Jo, po, jo, edhe ti kokra legenit, se s'je burrë më i mirë se ne, jo. Tani përderisa merresh tu në TikTok, shash nga rëp sot e pajtohesh nesër, fisi jot ç'të merret me ty. Ça të merret fisi jot me ty, ose fisi im. Po, po, Shaj nga rob të sot pajtohem unë, nesër me ty e dali fisi im të vritet për mu. Po pse, ça kam unë fis, budallë? Ore, ça fisi, ça fisi? Po ti pra po përmen, shkon Fier, ti s'je në Fier, se ti jesh në Fier edhe, edhe ty të shqy nga bytha. Po, o plaku, të vi pak më vonë se po bëj një shaka me Kozakun e o acarua Kozaku, o vlla, po bëj shaka plaku. Po mirë, më mirë, o vlla. Sa më një diçka ty, re. Kujt mua? Ky që thot, ky që thot, jo, jo, Kozakut, ky që thot nuk fush familje, ku di unë. Po ky, ky, në byth shoke, ky ka dalë tu e ke thot, kam shok, kam atë, Po pra, kush je ti? Hape kamerën dhe shoh me fytyrë ty sa gangster je. Dil me Pa fytyrë. ja, rrot Po jo, re vlla, po Ja, po më rrëkar, dil me fytyrë aty dhe hape kamerën, jo, me marrë mu. O, Hape Kozak, kamerën e po folim. kapesh këtë behar Kozak më vjen gjynah Po, vlla se u Biza, bërë Po hape po, fytyrën edhe po, fol me po, fytyrë po, aty po, shohim si burrat, jo si Nuk legena. ka prallë I me mua, karakosh po, dil po, jashtë. T'janë Do nxjerr kapesh fytyrën edhe keq, po Kozak. Dil me gjithmonë fytyrë, po, e ça do kapesh keq, më rruskarin ti, kush do më kapesh ti mu. Hape kamerën edhe dil si burrat. Edhe fol ti. Përderisa merresh me TikTok, me Gucci e me këto, llogaritë e vetë mo se sa gangster je. Sa do gangster je, e rëp te motra as të bëj për gangster, sa të shoh në TikTok. Në moment që del në TikTok e, tu më bë si gangster, por rëp te motra, shi bythën rëp. A kupton? Por po të pash në TikTok, a, po mos, mos me të pa në TikTok, edhe mund të kem frikë. A kupton? Mos me të pa në TikTok kam frikë, rëp, se them hajde mo. Po në moment që të shoh që del live TikTok tu bë si gangster. Ka maru filmi rëp. Të një që është burrë nuk rri merret, s'ka ça hyj ai, unë të bo muhabet me Gucin me hyj ai. Peng dyshi, mu nuk ka pidh motra që merr peng. Mu më keni këtu në mes tanë Shqipërisë, unë nuk i bi kërkujt në qafë, as ngacmoj njeri, as i bi kujt në qafë, as nuk ul njeri, as du me u marrë me kërkan. Kush e krrun bythën, nanë e motër pa ja krrujt s'ja lej. Edhe mrapa 2 vjeç, edhe mrapa 3 vjeç, kur të më vin rasti, çin kam shinjestër, krejtve kam me ju bo dome, me rob shpije. Do i bëj dome kështu që pa e marrë vesh, që kush ja ka bo. Do jem edhe tu harë buk me të. Më ta një pjatë makarona, edhe domi është bo. Kështu tipi jam, do thush je besprem, plasi karim, kush më ka pre në besë, po do rruj burrniun me bespremat. Kush më ka pre në besë, rob qashtu kam për t'ja bo krejtve. Tu harë buk kam për t'ju fut pluma. Po Gucci kishte ngel me 200 veta live, e bona me famë, edhe nuk do famë Gucci. Po kam unë faj që e futa live, e bona me 2000 veta live Gucci. A kupton? Po bishe, ju që shkuni po të sha, ky po të sha, ai po të ketë në njëri bole të vi këtu të hapi kamerat më shaj. Kush do qoftë? Ma ti që e bën atë komentin që më shajtëm, ti që i fsha rob ty dhe ati robit tatë. Edhe atë robin tat, ja shifsha rob dhe atit. Manierën e fortë, mos e merr me të ligën. Po Merre blerton. manierën e fortë. O, po e, ko ku i kazak? E, je shumë djalë, mos ta them rëp. Mos e shoja vëlla djalin, a kazak se po të mirë që u kthye vëlla. Ngjoje, po pse më dha, pse në ka ardhur tu në provokuar? Kur? Po si prava ka njerëz të Me shka, po, po, po mi atri ballit kazak, apo kupton? Ti po më le mua atri ballit. Po ballit të ka shajt vllai ballit të ka shajt nga fisje, nga familja më burr. Shuj, shuj, vëlla që janë kona të sene mos i përmend kazak tash. Unë kazak e kam, unë unë këta se do për t'i korrniet. Po vllai Mos e ballit përmend ka tash, shajt nga o, fisje, kazak, nga mos e përmend katrafis. këtë sen, o kazak, po një me po të mos e mos e përmend vëlla. Qa po të Po bëj vëlla thjesht që ja, mi përmend, thjesht jo më nuk ja se përmend, me thjesht kom e arri. pas diçka se shti këtë. Po, po, po. U kry që u kon që u kon lej djalin. Po balli, po balli, ngam ngam, ata Për ata atë punë lej djalin, mu mos më përmend. Kazak, çore. Ka As shani vëzorë. të merrit ka degeneru më burr. Po ne vetë shari se na na nuk thujna po shakorin, apo kupton ti? Po ta ka shi motrën Rezarti vllai ti ti ka shi tan rëp mër pidh motra më ta shifsha familjen. No, no, no. O ty ti shifsha tan rëp, Po, qa të kesh bra, burra shune, në fis shune, ju o, shifsha kazak, gratë bre, krejt. vëlla, o, kazak. Ykse të O shiva. kazak, mos shuj, më shuj bre vëlla. Ykse të shiva motrën. Pse s'erdhe në Kosovë kur erdha të shifsha rëp? Ka emër po në ty nuk Unë ta shi motrën ty e gjithë burrave që kenë fis ju Po, shi gratë krejt. Ykse të shiva motrën. Pidha rëpsha moti. Një po të gjithë të fort ju shifsha rracën. Bravo Kozmo s'ja u le marrë, po kujt me ja lënë marrë më se kush e kërru bythën në rëptë e motra. Kene me ja krrujt rëptë. Pengo bisha, kush ka pjell motra me marrë mu pengo se unë ja shi, ja shi babi live këtu. Kush me marrë mu peng, po unë nuk i bi kërkujt në qafë, me i ra kujt në qafë, të vinë të shinë, rëp të fusin dhe pluma gojës, jo peng që të marrin, po ta shinë dhe rracën. Unë si i bi kujt në qafë. A kupton? Kush me marrë kështu peng, me marrë në njëri thotë të marr peng për qefe. Po ja shi familjen. A, me i ra në qafë, s'ma ma bytha, jam frikacak. A kupton, me i ra në qafë, jo peng marrin, po të shqinë rëp në pjetë mysin. Po kështu me marrin njoni peng për qef, si thoni ju, që menoni se marrin peng kështu katër, hajta marrin peng katë, ja u shi motrën. Po, Fabio, një qeta, vetëm ky burrë më ka marrë peng. Edhe e kam krujt bythën. A kupton, po jo se merrni me marr peng. Po e krujta bythën të marrin, jo të marrin, po të vinë të qinë dhe nënën. Dhe ti jesh i, i zgjut. Po kështu në punë time më marr peng, kush e marr peng për qef, e ikë më marri karin. Shia rëptër. O bishe, si kena ra kujt në qafë, më burë, o vlla, shohim hallet tona, zemër. O rëpte motra. Për ditë menoje daku me. Rri në jerë, rri, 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 për ditë më shkon menja me bëj nja 4-5 gjona. Për ditë atje më rri menja, them arë. O zot më largo shejtanin. Për ditë, them, ta bëj tani, ta bëj pastaj, vari, karin, prit rri dhe pak. Po do ta bëj ditë. Erdhi Fabio, u bë si lebër, unë Fabion e kam vllarë. A kupton? Edhe për Fabion unë kurrë s'e menoj, edhe sa herë që ka ra muhabetin, i kam kërku falje. Kështu që... Nëntë, nëntë, bish, ti që komentove, nëntë. Kreta, nëntë. Counter Strike, më i forti Counter Strike-ut. Nëntë vrasjen Counter Strike, headshot, kreta, pau, pau, pau. Juve që shani me adresa face, ti po, ti thët, mirë, mos ka në gjorë, është, e di qa plusi është, kur menojnë njerëzit që ti po, se je 3-4 hapa para. S'ki zemër, të do, aha, për zemër. Tregoj unë burra me musteqere për zemër. Ore, ju që thoni fama, audienca, kjo ane, kam 5 orë live, shi sa veta kam live, ora 2, e 20, kjo është rezistencë, që ti jesh i rezistueshëm, jo, kam unë 3000 veta live, 10 minuta, mrapa jam me 500 veta. Kjo është famë është gjatë gjithë kohës, shi 2000 veta live, para, kam 5 orë live, rezistencë. Shif sa lek kam fituar, ja kam qirë për gjujt një letër. Kam fitu dhe shumë lekër. Shumë lekë kam fituar. Sarë. Nuk ta them se se beson. Kalovi Gucci në origjinë, i iku fama, prapër. Tani se fus më unë. Ngeli Gucci me 300 veta prap, te atje ku ishte shkovi, e kupton. Ere Gucci, të mora të ngrita, doje me më shajt, a kupton. Qa bone? Mirëmbrëma, babush, si je e mirë. Pse s'ma pranon live-in më dha, ça të kam bë, të kam sha në jera, të kam ofendua. Jo, ja, unë vetë jam, oke, pa, ata i kanë, ku futesh me das, ku, ku, no, të shtuar për atyne. Të e din, për kam. Po E kush? Janë dos, janë do mirë shku të shartu më bon femën, ajde. A los me dënime, bisha? Jo, isha ta e mbyll, por zë, po veç mos thush ti si sheh vetën, të hapa me shef. E pi ndonjë tek raki për shef për ty. Eks që. Jo, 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 tek raki. Se edhe më... Keme ngret karrikën kështu 5 euro. Ah, po, si Van Damme. Po, ka me ngret. Ti me bo me hup ti qa bën ti? Qa dush ti bëj, hape. Keme bo e 5 pompa. Hape. 1000 like, follow, like, follow. O çuna krejt bashkë. Ka me ngrej karrikën, thot 5 herë, vin, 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 vin. Zua 1000 të gjithë, këtë like. S'ke të një më ti me këta mërë. Dhe se më i të më të kesh, më kur ma ka, ka të ma hongër ma gjorë, e këmë po në ditë video, ka të ma hongër qeni ma gjorë. Like, follow, këtë bashkë, këtë bashkë, këtë bashkë. Like, Mos e shaj këtë, po pse më ta shaj këtë, që më ka bë ky mu me shaj. Ecim, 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 ecim me lajka, ecim me lajka. A, ti Gjino, hajde pa blok, hajde myteni. A kem të një shok, follow më një, kuj ka kuksion? Jasha, jasha. A kam të një babush? Ku i kam babushat e mi? A si kam asë? Babushat. Mos e shlevi, baba. Mos e shlevi. Ku i ke babushat, o vlla? S'i kam për momentin këto. S'ka si lloj babushi ky e çuna. Si e ka emrin ky? Lenci, Lenci e ka vaj. Like, Pash... like, follow, like, follow, like. Si e ke emrin pasaportë, vllai? Fredi, apo thu për mu? Jo, jo, jam tu fol me njonin aty. Ah, po, sa për... E, si me laka. Like, follow, like, follow. Mos e leni, bë, mos e shleni, bë, burr. Mos e shleni. Mos e shleni. E, ce, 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 ce. Ja kom hap lojën pa pas një njeri. S'ka gjë, po burr, s'më se vedi me, me po ndonjë Po çuna. Dy lule, do bëj dënime ky është i mirë për dënime. Do bëj edhe si maxhar. Bëj si maxhar vllai. E më shakar. Ja, si maxhar nuk di me bo kozak. A maxhar i lezetshëm ky. Hmm. Di lule më bo, di lule, di lule. Merr në intervistë, intervistë për maxharin, bëj si maxhar. like, follow njerëz mi, like. Jo, bo, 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 të ka ra fama, maxhar. O çuna dhe i lule. Di lule më bo, s'kemi. O tapje me dhomë, pa blek. Tap, fitile me dhomë. Po pi një kile gjysë raki. Ku janë ba blok tonë, di lule me Ta shoh sa orë kam nejt live, 4 orë live, o, Van Damme, zula. Edhe pret sa kam më burr. Fiks kokë më një lloj. Edhe 4 orë e 13 minuta kokëm. O, Van Damme, zula. A kam me ne ba blok. Po e Kanë me të, kanë me të kap, thojnë ti këtu te komentet aty, Van Damme. Qa ke bërë? Ha? Qa thujnë? Kanë me e kap, thënë, qa ke bërë? Unë ja shkërdhet tanë që e ku Edi Ramës. Kaq. Shumë ke me Edi Ramën, është burrë i mirë, valla. Edi Rama feki komi shqiptar, na po diti kretë, nuk la rob në Shqipëri asnjë. I po Se më faj Edi Rama e ka, Edi Rama ka bë venin super. Po. Gjoba. Me gjoba, po edhe me tjerë ke pas gjoba, zemra. Jo gjoba, pa gjob nuk ka 300.000 lekë këtë kohë krizë, o kozak. 300.000 ma mund par dje mu. 50, 100, 200, 300. Po, po, 300.000 lekë janë vari karin për të viluan, vari karin, po, po. Po, po, 300.000 lekë janë me marrë miell, makarona, sheqer, Po, janë... Po, karin. Po, mos bo gabime, mo zemra, e sa më, e sa më. 20 km ma tepër sa. Ah, paguje pra. Ej, ka për më burë këtë bashkë, o çuna. Like, follow, like, follow, les, kja, kja gallatazi. Ta, unë e du për të dhe më Kanë me të kap ty, më rëpshi, kështu po thënë gjithë, nuk e di tani. Kapin se për zotin, po t'ja shes zort në dill tjetër. Edhe mund të kapin në zemra, për zotin se ka shajt shumë njerëz e burë. Ja, unë me, me sha nuk shoha mas një. Ke shajt kryeministrin me zemra, të kapin ata të PS-s. Ja, me pa, os, os, vetëm zotit i kam frikë. Mos Ruju, ki menin se dun me të kap, kaq di me të thënë, ti e di vetë. Vetëm kapin mapa e njerëz që Unë po të them që dun me të kap, tani ti e di vetë, atë kapin ajo se di. Ah, e shohim pastaj, ma po, po të kapin, të kapin, s'ki çaj ban. Po të kapën. Po më kapën, musha me qëndru, më res, mujta me qëndru, thëm, dorëzohem, bravo i qoftë. A do i thush, më fal. Ja, po, ja, më fal, jas. Ja, më fal, nuk, nuk ashtu, po. A ka me ne shok më burë, me në shetë libër, me dënim e kena. Me dënim e kena më burë, leja e parë. Po hapi lojnë pa ta s'po ta njerëz, nuk njerëz që live-in kujt me, me, me dek. Snipe, 5 sekonda, snipe. Një mi pikë o burë, s'ne marrë lojnë. Shemi break për të zoti fam. Pes pompa kozak. Jo, ma kishim pa dënim, rëmë, ika. Natën. Natën. Të shemi break. Natën, natën. Natën, natën. Natën, se të ka mirë, hiç ka ka O çuna. Lavandami. Ika çuna, natën e mirë, ju rujt zoti krejt.